Angazhimet e marra në dokumentin e paktit të universitetit janë ndjekur dhe të ndiqen me seriozitet rreth parë nga Ministri i Arsimit, pastaj nga gjithë qeveria. Jemi në kushtet kur një sër aspektesh janë adresuar dhe disa aspekte të tjera po adresohen. Kemi bërë realitet disa zotime kryesore. Faktikisht ne jemi sot në situatën ku po vendosim disa piketa të cilat Europa i ka vendosur kohën parë, por duhet kujtoj që e kemi nisur të rrugë nga një situatë gjungle në universitet. E kemi nisur të rrugë dhe një situatë ku bota universitare shqiptare ishte krejtësisht jashtë kontrollit, me një tërsi problematika shumë të rënda dhe me një numër skandalos universitetesh të licencuara pa asnjë kriter dhe pa asnjë karar. 15 para pa fund me investimet e prindërve dhe faktikisht jepi mbrapsh diploma pa asnjë vlerë. Ligji për arsimin e lartë po funksionon dhe po na jep mundësinë që t'i adresojmë të gjitha këto aspekte të tjera, ashtu si kundër, ndër veprimi me student po funksionon. E fundit ishte karta e studentit që do të filloj të shpërndahet në Tiranë brenda muajit maj. Fillon me 40 shërbime, por është një instrument në zhvillim.